Евгений Пригожин бъет и джал. А и джендет на Белоруси башк ме мерсенарët e ти, паси рефузой офертën për пун нга президенти рус Владимир Путин, пас ребелимит арматосур të ndërprer në mes. Welcome to hell! Mirë se erdhët në ferë, ishte fjala me të cilën përshëndeti luftëtarët e ti, për para se të paralajmëron të misionet reja, si që tha i, diri në pushtimin e botës. Ky nuk është fundi, por ky është vetëm fillimi i punës më të madhe në botë që do të bëhet shumë shpejt. Ne luftuam me nder, ju keni bërë shumë për Rusin. Ajo që pëndodh tani në frontet e betejës, është një turp, në të cilin ne nuk duhet të marrim pjesë. Ne duhet të presim momentin kur mund të tregojmë vërtet veten. Prigozhin sinjalizoi një mision të ri për në Afrikë, por edhe një mundësi për rikthim në luftën e Ukrainës, por me kushtin e vetëm që Wagner të mos detyrohet të mbulojë me turp trashëgimin e vet ushtarake. Prigozhin ka braktisur atë dheun e tij Rusin pas ndarjes përfundimtare me presidentin Putin, i cili mbylli dhe zyrat e grupit mercenar. Aktualisht Wagner është angazhuar në trajnimin e ushtrisë së Bielorusisë nga vet presidenti i këtij shteti, Aleksandr Lukashenko. Mercenarët janë parë të kryejnë shërbime me forcat speciale bieloruse, vetëm 5 kilometra nga kufiri me Polonin, vend antar i NATO-s. Për këtë janë publikuar edhe pamje filmike. Mercenarët e Wagner janë të maskuar ndërsa japin udhëzime për përdorimin e mjeteve luftarake, shpjegojnë taktika si dhe trajnojnë ushtarët në përdorimin e dronëve. Nga ana tjetër e kufirit, Polonia njoftoi se është e përgatitur për skenar të ndryshëm dhe se po monitoron me kujdes situatën me Bielorusin. Lidhur me këto zhvillime ka reaguar edhe Rusia. Zëdhënësi Kremlinit Dmitri Peskov thotë se vendosja e 500 policëve shtesë nga ana e Polonisë me arsyetimin e prezencës së ushtrisë bieloruse dhe mercenarëve të Wagner në kufi është një zhvillim shqetësues. Zëdhënësi Putinit e konsideroi Polonin një shtet agresiv që duhet monitoruar me kujdes.